Një val e zgjatur e të nxehtë dhe thatësira e rëndë këtë verë kanë bërë që lumi i Danube të arrijë nivele rekord të ulta në Hungari, duke ndërprerë transportin ujor dhe duke rritur frikën për dëme të konsiderueshme ekonomike, ndërsa afrohen korrjet e vjeshtës. Situata ka sjellë trafikun e madrave në pjesën hungareze të Danubit. Në një ndalesë pothuajse të plotë, lania ndërkombëtare turistike nuk kanë qenë në gjendje të arrijnë në kryeqytet. Transporti i madrave në Danub është bërë pothuajse i pamundur. Në disa seksionet të rrjedhës së poshtme, anijet mund të operojnë me ngarkesa minimale, ndërsa në seksionin hungarez, shumica e anijeve thjesht nuk mund të kalojnë fare. Kjo po prish operacionet normale të transportit të madrave dhe zinxhireve logjistik, gjë që është një problem shumë serioz jo vetëm për Hungarinë, por për të gjithë Evropën, tha Zalma Botont, nënkryetare ekzekutive e Federatës së Shoqatave Kombëtare të Ndërmjetësve dhe Agjentëve të Anijeve, FONASBA. Ndërsa korrja e drithrave të vjeshtës është shumë afër, Hungaria pritet të eksportojë vëllime të mëdha gruri, misri dhe produkte të tjera bujqësore nëpërmjet Danubit. Nëse anijet e madrave nuk do të jenë në gjendje të lundrojnë të ngarkuara plotësisht ose nuk do të mund të largohen fare nga porti, kostot e logjistikës do të rriten, kufit e fitimit do të tkurren dhe konkurrueshmëria e prodhimeve bujqësore hungareze në tregjet ndërkombëtare do të vuajë rënd, paralajmëroi Botont. Ky do të jetë sezoni kulmor i shitjeve për madrat bujqësore, por për fat të keq, ato do të mbingarkohen dhe do të bëhen të pashitura. Kjo do thotë që rritja e planifikuar prodhimit të brendshëm bruto për këtë vit do të pengohet vetëm nga thatësira dhe ndërprerja e transportit detar në Danub, tha ai. Duke përkeqësuar krizën, nivelet e ulta të ujit në Danub e kanë detyruar Paksin, centralin e vetëm bërthamor të Hungarisë, të mbyllet pjesërisht për shkak të mungesës së burimit të ftohësit.